Kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, Sali Berisha, dënon ashpër vendimin e Ministrisë së Brendshme për të shpallur person non grata Valon Belën dhe Bekir Halimin. Berisha e cilësoi shpalljen non grata të Belës si një atentat të rënd kundër fjalës së lirë dhe duke pretenduar se ky akt vjen pasi ai ka denoncuar publikisht qëndrimet e kryeministrit Edi Rama. Kurse për ndalesën e Imamit thot se vërtet nuk pajtohet me disa fjalë të tij, por thekson se vetë Edi Rama është i akuzuar në mënyrat më të ndryshme për keq trajtime të grave. Sot gjithashtu duhet të denoj me forcën më të madhe shpalljen non grata të gazetarit të shquar nga Maqedonia e Veriut, Valon Bele. Valon Bele është nga ata luftëtar të lirisë, i cili nuk ka nda për idealet të lirisë pendën nga pushka. Denoj gjithashtu edhe ndalimin e Imamit. I përfajnë se pas ka thënë një fjalë që absolutisht nuk do të thoshte. Por mendësia e tij nuk mund të jetë kur shkak për të ndaluar hyrjen në një vend ku vrasjet e grave janë më të shumta se të në gjithë Europën të marrë së bashku. Ministria e Brendshme e Shqipërisë një ditë më parë shpalli non grata dy shtetas të Maqedonisë së Veriut, Valon Belën dhe Bekir Halimin, për siç thon veprime që cënojnë sigurinë kombëtare dhe rendin publik të Republikës së Shqipërisë. Masa e vënd ndaj tyre mësohet se do të jetë nga 10 vite secili, ndërsa ndaj Valon Belës u lëshua dhe urdhër dëbimi. Vendimi është marrë pasi Bela dhe Halimi, sipas tyre dyshohet se kanë zhvilluar dhe kryer veprimtari kundër shtetit shqiptar, e cila bie ndesh me interesat e sigurisë kombëtare dhe cënon rendin kushtetues të shtetit shqiptar.